Nga ky vit akademik, Luka Pavicevic është student i vitit të parë dhe bursisë në universitetin më prestigjios në botë, Harvard. Ai studion histori në Fakultetin e Shkencave dhe Arteve dhe edhe pse është në fillim të studimeve, ai tashmë është angazhuar si asistent hulumtues në lëndën politika arsimit amerikan të profesori Paul Peterson. Biseduam me Lukën për atë se si është të jesh student nga Maqedonia e Veriut në universitetin më të vjetër në Amerikë, për digitalizimin dhe sistemin e shërbimeve online, për lëndët e ti të preferuara dhe për planet e ti për në të ardhme. Pavicevic është një nga tre studentët nga Maqedonia e Veriut që studion në Harvard. Kur flet për profesorët të cilët janë ekspert të lartë në fushat e tyre, a i thot sa ata janë gjithmonë në dispozicion të studentëve dhe gjithmonë të gatshëm për t'i ndihmuar. Në minutat në vazhdim, Pavicevic në tregon se si është të studiosh në këtë universitet prestigjios, për digitalizimin dhe qasje në librat në për biblioteka, si dhe për planet e ti të ardhshme pas diplomimit. Uslov za pishuvanje në Harvard nje se samo od ličnite ocenki i dobri od prosek, odnosno солидните академски резултати, туку од кандидатите, од едните студенти се бара да докажат и покажат дека во нивното средно образование, покрај академскиот успех и одличност, ја покажале и, покажале и соодветен воннаставен ангажман. Системи и параќиќе со провимеве është критиш друшен га системи и факултетеве на Македонине Вериот. Në fillim të semestrit, kur studenti regjistrohet për lëndët që do i ndjek, ai automatikisht është i regjistruar edhe për provimet, kështu që nuk ka asnjë procedurë dhe as nevojë për regjistrim para se të nënshtrohet atyre. Така што можам да кажам дека процесот на пријавување на предмети и испити е можно едноставен, барем за студентите, впрочем, целосно е дигитализиран, не изискува одење по канцелари или консултации со студентски прашања, туку сите информации се добиваат преку мејл или преку својата платформа која што Harvard има, наречена Мој Harvard. Процесот, токму поради дигитализацијата, е многу олеснет. На Harvard ка 15 библиотека, да се цилја преј тюре është е специализуар. Të gjitha librat dhe pajisje digitale me të cilat disponojnë bibliotekat janë të disponueshme në një katalog virtual online. Aty studenti informohet nëse libri që i nevojitet është në dispozicion. Bibliotekita se navistena fleksibilni, megjitha se istovremeno i digitalizirani, ne samo od aspekt na pristap do online knjige, tuku i od pristap преку онлайн услугите да се побараат книгите во нивната физичка копија да бидат доставени до локацијата која што им одговара на студентите.